Mir mrama dhe mirë se keni ardhur në këtë koncert festiv që është i organizuar nga famullitari i Shkodrës dhe nga Këshilli Baridor me rastin e 20 vjetorit që Papa John Paul II erdhi në Shqipëri. Ishte një ditë shumë e bukur dhe e shumë pritur. Kur Papa mriti në kokën shqiptare dhe e puthi dhe me sa shifet edhe e ka preku. Sepse është një shprehje që tregohet gjithmonë në kishat tona, me lutje dhe me gëzimet e të gjithë bashkësisë së krishterë dhe jo vetëm të krishterë, me një admirim të veçantë për Papën John Paul II, por edhe të gjithë papë që kanë vazhduar mbas tij. Dhe sonte ne kemi këtu të pranishëm ansamblin e harqeve Classy Sounds që i përshëndesim për ekzekutimin e parë. Famullitari në bashkëpunim me Këshillin Baritor dhe famullis ka organizu, ka dashi me fillu kërëntimet e 20 vjetorit, pikërisht me datën 20 të këtij muaji. Dhe kemi qenë pranishëm në një koncert tjetër në katedralen e Shkodrës, kemi marrë pjesë në adhurimin që është bënë shejtnorën, që është shejtnoria kushtu nans Këshillit mirë të pajtores të komit tonë shqiptar që nesër do të kena dhe festën e saj. Dhe edhe sonde pasunohet bashkë me lutjet e besimtarve, pasunohet me tingujt e bukur të harqeve dhe bashkohet edhe me zanet e bukur të kuartetit vokal të përbëm nga Mariana Leka, sopran. Vigena Leka, mezzo-sopran. Ergus Mika. Dhe Luk Mlugja, bas bariton. Nga Thomas Luis da Victoria, eram quasi años inocentes. Isha si një qenç i pafajshëm. Kuarteti.
вчерашнее неличие юнит пор не биографии Богел по япанфак. Luka ka maru studimet gjimnazin në Shkodër, pranë shkollës Spat Gjetër me Shkalla. Dhe studimet e larta i ka maruar në konservatorin e Vjenës, e Veronës, në degën e këndos si bas bariton. Ka eksperiencë artistike në disa vepra operistike. Nga Giovanni Paisiello, Berberi Sevilles në rolin e Figaro. Teatro Sociale Trento e la fine di Mozart. Në rolin e Beethoven në operën dhe nga Giacomo Puccini opera Gianni Schicchi. Dhe tashti është si drejtu si korit katedrales. Nga Giacomo Rossini, nga vepra Sabbat Mater, aria Pro peccatis sui gentis. Luc Mluga. Thank you.
Ergys Mita është diplomuar në Akademinë e Arteve të Bukura në vitin 2000. Dhe mas marimit të shkollës ka marrë pjesë në operën Il Matrimonio Segreto. U largu në për në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ku kreu 2 vjet studime dhe u diplomua për performancë vokale. Ka kënduar në koncerte të shumta e opera në role kryesore në Shtetet e Bashkuara si Don Giovanni, La Cenerentola, Zaide. Gjithashtu ka kënduar edhe në teatrin e operës dhe baletit në role kryesore tek Berberi Sevillas dhe Ali Pasha Janic. Si dhe do të marrë pjesë në produksionin e arshëm të teatrit të operës dhe baletit tek Don Giovanni në rolin e Don Otavios. Nga Alexandro Stradella, Pietà Signore, Ergys Mita. Thank you.
America. Mariana Leca është soprano e parë në Teatrin e Operës në Baletit. Studimet i ka kryer në Akademinë e Arteve të Bukura në Tiranë. Ka luajtur shumë role si Traviata e Verdit, Madame Butterfly e Puccinit dhe shumë e shumë role të tjera. Sonte do të vijë me një pjesë nga Francesco Durante, Virgin Tutto Amor. Mariana Leca. Jerusalem.
nga Gaetano Donizetti, nga opera Elisir d'Amor, una furtiva lacrima, këndon Ergys Mita, shoqëror në piano Rudina Jakova. Shoqëror në piano
rodina Jakova. Thank you.
zani i vikenda Kamenica, që studimet i ka kryer në Akademinë e Arteve në Tiranë dhe është soliste mezzo-soprano në Teatrin e Operës dhe Baletit. Dhe ka dhënë shumë koncerte si në Shqipëri ashtu edhe jashtë, si në Francë, Gjermani, Austri, në rolet e Carmen Rosina, në Berberi Sevilles, Charlotta, Giovanna nga Ana Bolena, Nicolas nga Prallat e Hoffmanit e tjerë. Dhe sonde tani do të paracitet me një pjesë nga Ponchielli, nga opera Gioconda, Voce di Donna. Këndon Vikena Kamenica, shoqëron në piano Rudina Jakova. Darmi, scendi, Tobi.
amicizie, onori, bellezze, gioventù, che siete voi. Cimbe natanti sopra il mar degli anni, cui l'onda batte d'incessanti appanni. Giunte allo scoglio della tomba, con voi nel nulla, con voi nel nulla, il nome è vostro, io. Thank you.
fleta e ajlit zotit, por rrët flamur i Shqipnis, e i fredbit e kastriotit me u lal tok në qeta të ushtris. Këto vargje kanë frëmzu një kompozitor për me ba, me ba kong, me ba hymë. Dhe ky kompozitor është pak i banjotë. Aja është Letës Kurti, që lini me 9 maj në vitin 1884 në Shkodër, ishte i biri kompozitorit të shuar, Palok Kurti. Në vitin 1909 filloj studimet në liceun e Pesaros, pranë Urbinos, nësa me vonë të lohi me të infushen e muzikës në Akademin e Arteve të Bukëra në Venecia. Më pas për shkencat politike në Romë dhe do shkrimet të regojnë që ato janë shkruar edhe një numër i malë veprash, familjar të shpojnë se gjatë kohë që a i ishte përfaqësues i Shqipërisë në lidhjet e komeve në Gjerevë, i është djegur shpia dhe mendohet që do shkrimet të metuna janë djegur dhe shkrumuar. Nga kuarteti vokal, por si fleta e ellit zotit, shoqëron ansambli Classic Single. Kompozoi tri melodramat me tekst nga Dom Nresa Deja, Rozafa,
rrethimi i shkollës dhe rruba e kuqe. Me tre shkurtë, 1945, arrestohet dhe metet në burg dhe internim deri me 11 prill 1986. Ky është kardinali i mavonshëm edhe kardinal Kolici. Me tekste Dom Nreza Desh dhe muzik Dom Mikel Kolici, Rruba e Kuqe. Kënon kuarteti, shoqënon ansambli dhe në piano Rudina Jakova. Ju falemderit se natën e mirë.